Ish efektiv i policisë së shtetit Santiago Malko është ekzekutuar me armë zjarri rreth orës 22:20 së martës në Tiranë. Ngjarja rënd ndodhi në rrugën Gjanfize Keko ku 26 vjeçari është qelluar nga disa persona teksa ishte në lëvizje me makinën e tij tip BMW X5 me targa AA153OO. Pas kësaj, i riu është përplasur me një mur në zyrat e kompanisë së pasaportave Alat. Policia bëri me dije në njoftimin paraprak për ngjarjen se autorët dyshohet se janë larguar në drejtim të fshatit Ferraj, ku edhe kanë ndjekur automjetin e tyre tip Mercedes-Benz. Brenda makinës së autorëve është gjetur edhe një armë. Shërbimet shumta të policisë ngritën disa pika kontrolli në kryeqytet për kapjen e autorëve, ndërsa ka shoqëruar disa persona që mund të kenë ndjeni për këtë ngjarje. Nëna dhe familjarët e viktimës kanë shkuar në vendin e ngjarjes. Të shokuar, ata kanë tentuar të thyen kordonin e policisë për t'i afruar makinës së 26 vjeçarit. Në vendin e ngjarjes shkuan edhe drejtori i policisë së Tiranës Rebani Jaupaj dhe drejtori i policisë së shtetit Ardi Veliu. Burime nga policia bën me dije se Iriu Malku rezulton me dy precedent penal. Ai u ndalua për ngjarjen në rënd të 4 detorit në ish-blok ku mbeti plagosur Elvis Martinaj, Elio Hato dhe u vra Fabian Gaxha. Po ashtu 26 vjeçari rezulton me një precedent tjetër penal në vitin 2016 ku bashkë me disa persona të tjerë është përfshirë në një konflikt për një borxh për 1000 eurosh që lidhet me bastet sportive.